Pas ulmit të djeshëm dhe kryetari të Kongresit Botëror Maqedonas u prononcua në Facebook edhe Todor Petrovi, i cili rastin e përshkroi në mënyrë të detajuar. Në shkrim, ai akuzon se dhunuesit janë persona që gjenden në strukturat më të larta të BD-s. Ai shkruan se as Mexhiti nuk e ka shpëtuar dhe as të punësuarit në restoran nuk i ka ndihmuar. Më rrihte edhe shefi i degës së BD-s në Qair, Beqir Hasani. Një tjetër u ngjit në tryezë dhe më godiste me shqelma në kokë. Mendova se do të më vrisnin. Ndërsa më godisnin, disa herë i pyeta, çfarë ju kam bërë? Më thoshin, ti do të ndërtosh kryq dhe të mos shkelësh më në Qair. Pas këtij reagimi, nga BD-ja thonë se nuk do të komentojnë spekulime dhe se protesta e djeshme organizuar nga ata ka qenë e qetë dhe ka kaluar pa kurfar incidenti. Sa i takon e spekulimeve për incidente të cilat mund të kenë pas ndodhur në qytet, ne nuk kemi informacione atë që i mund të garantojmë se gjatë në organizimit protestit, por edhe deri te largimi i pjesëtarit fundit të asaj në atë protest nuk ka ndodhur asnjë incident, asnjë protest, qëllimi ka qenë patësor për përcjell mesazhin se nuk do të lejohet mbjellja e farës përçores. Nga MPB-ja informojnë se janë duke u marrë masa për zbardhjen e rastit. Sipas informatave, janë thirrur në bisedë informative të punësuarit në restorantin Casablanca dhe kërkohet personi dyshuar. Nga MPB-ja thonë se me informacione konkrete do të dalin pas përfundimit të hetimit.